comune edhe moneda hungarese. Ja, zo. Kemi dokum argumentat e qarta atë që ushtria qimtare e Kosovës e ka ditur që një vit se armata ruse është e implikuar direkt në shpastrimet etnike në Kosovë dhe në luftën kundër civilve shqiptar. Qinat dhëtë me gjithë me në janë. Ja, po, natë po, ndokë të cimi sa kanë morë. Edhe disa adresat shokve të finin e për sërbi, me cilë ka bashkëpunu dhe ka liftuë. Trojët e Kosovë. Që që armatës një, dhe tëtë, aji është ende, dhe tëtë, është ende, kapitë.